sot, për e thamë për e mbaj mend filimet e ti të para, të një kafe më labin kur erdhë, ishte djali ri, i paprishur, ishim bashkë, falëshim për avanturat e tia, për eksperiencen e ti, qka ka bën showbizit shqiptarë. Ama që tash, qka ka bën showbizit shqiptarë, kur gjithë s'ka bu atere, që tash qka është të bu. Është knasi, jetë miri, bardhi edhe lipa, po i thëmë kështu që i kam sonte në studion e misionit një kafe më labin. E i knasi që ju kam që të treve. Pjo bëj kështu lip. Okej. Okay. Bardh? Jetë miri. Jetë miri. E i, Allah ile që qeni? Mi e falem dhe lopë. Me tripa, me emocione, me që që kam i? Jo, super. Në kam dik. Unë kohë të kom përgatit pak ma heret, kështu që jemi bashkë sonte. Thash se të moj men fillimet e para, e me jetë me bashkë me këqeni, kafe me labin, fillimi showbizit qiptar, dhe qysh një ndjeni, e veçan tash një makteve një nostalgji të atëheshit, sot, pe atëheshit jerit sa i përket industrisë të gjithë shkapit, për e plasë, biznesit e tënave, menagjimit e sendeve kanë shku mënyrën më të mire në të mund shumë për më doka. Qysh për ndihesht tash sot, kur po, je për palë me e i kujtën në atë fillimin e asaj kohë? Mirë, se o kom një përvoje mirë në atë kohë dhe që shetë cekë e vetë, u kone edhe nështëta dalja e më publike e para, bërë u kone një emocion që për në mes, sështë që më ime përshku mu atë ndjenje që që kom pas, po me kalimin e kohës dhe më thonë të ishtri aktivitetet edhe të bo përvoje nështëta të pjekë në industri të muzikës, të showbizit, edhe i kom kalu atë faza. Dhe më thonë, kërë kom njës të eden që kom njës në rjetët sociale, punën të më po, ko pas ko të kalkulu, të mësu ma shumë, se njëreve që kanë të mësu edhe të bo eksperienca ma të mdoja, dhe e se kom marrë me një pik tasha me bo labelin tonë. Për labelin, për menagjimet, për gjithë shkafin në kena me diskutu ko pas koe, mu më vjenë mirë që, në fakt, në pjesën të ande, sot e kemi njërin prej njerëzve që ka pas një sukses që është zakonisht, edhe që po e dojnë, e mbi gjitha është parimi kryesor kër e dojnë njerëzit. Dashnin kër e merë prej njerëzve, atëre më sotët as pak heq për kërkuj heq. Vardh po e merë një dashni të madhe prej njerëzve. Qësh po ndi është vetë kërkur faktikisht njerëz po t'japin dashni, po t'komplimentojnë, po t'ojnë halal t'koft, bravo t'koft, për kongën, për gjithë shkapin. Falëndirë, shumë labë. Po një jemi shumë mirë, me t'kallëzu drejtë se kena punu shumë. Jena munu shumë komplet ekipi edhe diqysh. A ti prit me pas këtë sukses me njëherë? Jo, me të kalëzu drejt, jo që ka shpejt. Se zakonisht njerëzit punojnë gjatë për me pas sukses të i shumë shpejt. Shumë shpejt u bune i dashur për publikon. Fati që këm qëllu në ekipin e duhu, na kena punu intenzivisht. Qaja menoj që është sekreti. Sekreti. Sekreti kryesori, gjithë shka pikave, është kjo këto. Lipa, e cili zakonisht kërë... Lip, ta është dashtë e pa dashtë, dhe me tonë, sa do bardhe e ka vokalin e krejtë sandit e mundshme, kur nuk ja qëllën në vi melodike, kur se ja qëllën në tekst, këtë është? Është ndjenje mirë me punu me një artist si bardhe, të e marë parasysh që jena edhe generat e njejtë. Bardhe është shumë profesionalist në punën e vetë që e bënë, edhe kam shumë pak nevoj, dhe me thonë, mi acej gabimet që duhet mi bo. Ose që, apo kuptan, ndrohen muzika që i bombardi është shumë përgjësi e madhe për mja lancu një publikut. Të e marë parasysh është tregu, konkurenca dhe është një treg shumë i madhë. Është një industri e madhe, një treg i përzim sëtë. Është i përzim se nuk dihet asë kush që ka pëdën. Kush që ka pëdën. E kështu që është shumë e domosdoshme qëllimi, edhe vegzakë, ku po kapet. E mbi gjitha është e bukur ajo në fakt që kur përja qëllonë, kur përja qëllonë edhe po duhet. E shumë interesantë me thonë qërë, unë ju tira në emision, po ju kam pa njerëzit edhe në klip, të retë keni qenë edhe në klip. Hira e parë që për shumë, hira e parë që me konë edhe një producent, po mdo këtë edhe një menager një klip. Dollim edhe na pak klip, se na jena njerës së shijen, që nuk shijen, jo. Duhet me dollë edhe na pak. Po, ama shumë interesant, po e marrë shembul tash, të pak tjona ta njerës që ju ka njoftë edhe të klipi, se kanë mëndu që jeni modela, statista të bardhit. Po, se këta të shpisë që më kanë thirë dhe më kanë tonë që likë shumë do për e dokë.
Pas shpise. Kanë jap komplimente. Se të pak t'jon ata që e kanë ditë pikrish, dhe me tonë që ju e një pjesa e stopit. Jetë merë, me artista, unë tash, ke pas, ke pritë, ke përcil. Ke pritë, ke përcil gjatë këtëre viteve. Sa është e vështirë, dhe me tonë, menagjimi me qeni? Më varë tash edhe qëfar produkti kje, se tash që bëtu ti pritë për cjellë, kjo puna është tash në rene e varë duhet me konë artisti, si pas me menimi e më personale është me konë shumë i disciplinum, pavarësisht, për nëse rap, zoti talentin e kejtë, se talenta onë një shumë, po që sëso që kanë më ri, në adin një pikë me konë sukses shumë, se anë i parë për mu është me konë i disciplinum, do me thonë, ku të shkon atë pjesën e suksesit, jo me u emocionu për suksesit, edhe me thonë i bërë në atash vetë, edhe mos t'i këshyë e kënë e komonash, fatë mirësirë se për bjenë këta o mi livdu pak, po kjo e gotë disiplinën e mirë që, do me thonë, po t'a spikoj momentin kërë e kënë alansu edhe kongën që kjo ka të depërtu me shpërty në trek betome, ka qenë, do me thonë, që liki u kona ditë në pej, kërë e kënë alansu kongën u konë më nga 5-6 për 60,000-70,000 klikime për mdoket, edhe si në konë kështu dëshpërun, po thamë, nuk o që heci, wow, që shena të e prit. Dhe dhe qa që lë dhe më në kjo, flejtëm në studio. Në më gjumë në studio, edhe tash në studio dhe na e kemë kejtë tërë, kështu nuk o që na bjën dilin me në gjesë. Ju se tini a odita, no? Dhe në ora 4, jena konë flejtë. Edhe tash sani në parë që e kom bukur, jem që për gjëmëshëm, e kom qilë telefon edhe kur pa shumë mesajë, që ka ndodhë, edhe tash njëni për i do shokëve të mi të më shku qupi gjumit si keni dhejzë, edhe unë e këti, unë pak qyë sa ka hecë konë. Unë e tash që se për mdo këtë ka dhejzë konë, kur po shokë 650,000 klikime, që për këto ishë më ramen, se këtë më thonë nuk o që ke emën treg ose diqka, edhe kur që me pomë që ishë bo për një me konga viral, nuk më isha me përshku atë ndjenje, se tash edhe nësë kemë pasë apet kongë me sukses, po dhe 100 milion me shku një kongë, mu nuk mëjnë me përjetu njëtin sen, që është jena që do me thonë për gjumit edhe kena po që, wow, konga ka shpërty edhe ka arrit me marë këtë opinioni në njerëzë me ndiku edhe me jo pëlqy. Po, fatë mesesht, nuk o vështirësi nëse ekipin e kompletume, se ta shune pjesën 90%, se shumisat të na e marën kreditin për veti. Unë kreditin e marrë që ja bëjë këtynëve që e kom aftësin me bo biznes. Këta kanë aftësin me prodhu, e mu që ajo është, do më thonë, që ma letë se mu komplet punën e menagjmentit. Kur këta veç stresin e biznisit, ma luhën, se stresin e majhën e të lejblë, këta jënë veç mena që jënë të punu, pjesën e jashtë me majhën e... E ti që kam kalion për shtypje, që kam kalion për shtypje, dhe më thonë të kjo, për shkak që unë kom qenë, edhe vetë disa herë kom qenë drejtë të studio juj. Mu më kalion për shtypje puna e lipës, që në fakt është në gjendje që edhe artistin me shti me ullë të kompjuteri, edhe me thonë, nisja puna vetë, bëne vetë. Unë më ka ndodhë me tonë edhe me Fifin kër e jëmë ardhë në kohë. Po, ti ke qëllu spontanisht që dhe u bo bashkëpunimi. E që bo bashkëpunimi e krejtë me tonë edhe që shkom ardhë me tonë edhe në fakt dhe me tonë që Fifi kjo apon ullu para komputerit vetë. Po që e mira o kjo dhe me tonë kër e kime artistin një gjutë për bashkët. E mira e punës në muzikë është që nëse artisti e ka kemin me producentën është ndjenja ma e mirë për me punu edhe gradualisht produktit del sa ma e mirë. Puna aktuale është puna me e mirë që mundet me bostë të di. Ki probleme, ki pas probleme me dikon që zakonisht din me pas probleme? Probleme në studio nuk ka. Ka ndështë ta mësë pajtime qështet muzikës, po ato e në kalusë edhe regullohë ndërko. Kështu probleme jo. Pas kanë ndë njerë me bardhin që mundet mu përlau. E pse me bardhin ta? Kështu si natyrë dhe me dhe do këtë shumë i qetë. Bardhi natyrë kështu për publikën është shumë i qetë, po në proces të punës është lypë këgja detaje. Mja regullu, kështë që më dzirë pun pak. Êshtë agresiv, shumë. Agresiv. Edhe nuk lënë me poshu. Bardhe pëse bërë është agresiv në punë, kur je? Kur jenë ato e lypë matë mirën, nuk më nëshme lypë të nejtë ashtë, krejti qitë. Dhe të me konë shumë dinamik, na në studio për rinë ato në ditën, ka njerë edhe të notën, kështu që. Ka njerë edhe si e vetë vetja. Edhe bardhe për ti ka më bëmë nërvazë, me tonë, kur faktikisht
e lypdit, e lypdit shkapin, edhe lipa nuk ja jap. Po dvoret, ka njerë e kena nëjë gjysore që s'munëm. Po tani zgjidhët problemi prapë. Kështu, qëfar në gjeni ish, qërem, po e marrë shembul tek jetëmiri, nëse fakt jetëmiri mundet me ndodhë dhe mi thirë, shumicën e kolegëve të stradës se punon me ta edhe ka punu me vite me ta ka mitësi. Po qëfar në gjeni ish, po telefonu jetëmiri heqë dhe me ta bo një share, edhe me ta me të supportu dhe me tonë shumica e kolegëve, të cëtë po i quj kolegë tu, për shkak se jenë në qatë rrugë. Në djenë e mirë, kur dikush ta vlerëson punën, për shembol artistin, dhe në dhe me lafdu dhe me kritiku në atë njërën artistikisht, që për neve u konë shumë krenari, kur ka ndodha ja. Puna që na e kanë lafdu punën, për shembol. U pëlqy punën. U pëlqy puna jonë. Djenë e mirë. Se unë atë që liku jena trijet, miri, është prapë old school në këtë tregë, ne e kam su krejtë senet. Êshtë i provum një farforme me artista, ne e nalë tri, tregë, kështu që... O, sa, sa, kanë ti... Zdo këshilë, zdo të mirë, që marim e marim për këti. Apo ma shpërndonë që... Ti në limë, apo ma shpërndonë se... Shopizi vish atërë i kishë rihonën, në atë kohë s'ka pas Instagram, e TikTok, e YouTube, atë qështë. Atërë, TikTok u konë shumë vizi. Nuk është edhe për ty një periull e gjatë e punës, përshkak se në për një periull shumë qëkurt, ndështa edhe ko gja do hite, ko gja do bashkëpunime, ko gja do kongë, albume, sende, a e ljodhë? Është punë e ljodhëshme, po për diri saj në artistat motivum, jo në regull me punu me ta, është shumë nice. Saj për këtë periudhës, shtash është bo diku një vjetë e gjysë jam të bashkëmunu me jetëmirin, edhe puna janë është shumë e sukseshme. Të e marë parasysh që kemi edhe bardhin, kemi arrit me bo muzikë shumë të mira, kemi arrit me bo albumet mira, është ndjenje mirë, në konë këtu ku jam sëtë. A je lodhë? Po, po, më lodhë, qështë lodhë, kështë të ka të unë komentarë? Më lodhë, është punë e lodhëshme. Ka gja, me nejtë 8 orë, 9 orë para kompjuterit. E vërtit. Po mdoket në hati diqka. Po mdoket ka në hati diqka. Jo, për një me shumica kushtrim që dhe kam do shok gamera, që rrinë kompjutera dhe për një me kam probleme shpinë. Po po veç, a je të kuptu se kë ka në hati diqka? A vështë. Kë ka në hatë diska që? Bardhi ka njerë më bënë masaj shpinë në studio, po... Më pak arrikës kjo të punu. Sa do pak më një manë? Në më tonë bardhi të një manë, po... Sa do pak më notë në më një manë? Qa shumë hite që ki bo, qa shumë që ki punu, qa shumë që e ljodhë, edhe unë e di punën që është para... O, që ka në dollë, sensë. Unë e di para kompjuterit që ka është, unë e komendu diska për ty thonte. Okej. Se të edin që të një kafe më lavrin, ka sendet pa pritme. Gjithë qka pritet. Gjithë qka pritet, dhe me thonë. Po, këshyrim. Lipë, a për më shetë si të... Bësh, mos më janë, mos më qënë najfarë Dubaj. Po, këshyrim, ku po më qënë. Pini kafe me labim, fuf, kështu, në Dubaj. Jo, jo, edhe ma mirë të besaj se në Dubaj. Qa dhe me thonë të jetë unë e sonë të, një kafe me labim. Lipë, ekstazivisht për ty. Ta kom sjell një fizioterapeut me ta bo fizioterapi në live në emision. A i gashëm? Gjithë. Që ta është dhe mos... Me gajkohë nevojë, vala. Kom nevojë dhe më thonë është. Vera është në nxetë, duna më përgadit. Ki nevojë. Hajde, altin, për ndryshë altin Berishën, për eftoj. O, liv, o, liv. A t'ja lojmë kryta tona, a që ka të bjen ma letë. Qështë, banë edhe qështë. Ha? Banë edhe qështë. Për ta hekë qështë mikrofon, se ty sanë zvinë mikrofoni, përshkak që... Ku pra më do t'i? Lipa live në emision fizioterapi i të bo. Por që vjen kjo dit? A e kini atë konge, na vjen dita edhe neve, se nuk shkojnë gjithmonë me vujtë. Që jetë mirë që shbo këqyrë hajtë, jetë mirë se edhe tek që të kime konë mas pak minutave. Qëre, nuk po asene, qështu po ta për e lo, për shkak... A e mirë. Mirë. Heke maskën se kema kalu Covidin në shpirt. Heke maskën, ti nuk jetur shku të shpia, e në studio, ki kalu Covidin, mustanin. E kom kalu edhe one, kena kalu edhe na, kru që mirë, na. Lipa, për ndryshe, unazat e kurizit, jë ka njës mi u pi hiteve të i bo. Pi hiteve para kompjuterit të nejtë. Kështu që unë të komendu të kam thirë ty. Qa kena mi bo Lipës? Lipës që ja bojmë një terapi, po në zakonisht të nxjesim rrymat, ose tensin ndryshe për stimulim të muskeve,
Po, po shka këtë kohë, që përse dhe... Ati qka, ato me ryma, qka ka, ta është në sështini kobla me hikë, se dhëtë me nalë dhe drita me lidhë kobla. Ato me ryma, këta shëqet për zotit e kanë studion, le që shkën të lipa, po bënë se vop edhe me krejt stopin antimit edhe me ata artista tjerë, hin rëndë kështu e bojnë fizioterapin. Po, po, po rymë në me tonë diçka të bojmë. Bojmë terapi manuali me durë. Hajde, lip, dush me hek këto. A dush me hek, a po? Dush me hek ma isën, ku, ku? A kina i ma isën? Veç, veç i top. Veç ma isën e zezë, ma isën e mbranë shme leja. Ma isën e mbranë shme leja. Parandok. Ej, parandok. Dë gjam të, gam, të jetë merë. Parandok lipa, vup ma isën, kur të dolin muskri si të bëtërin të merit. Pa, ka vezë në gjinë, në gjosë. Edhe e besoj të nevoj pak, se edhe e ka punu shumë. Po, kështu që në studio të pretë edhe butrinti. So problem. Studio të pretë edhe butrinti. Hajde, se e lip, se o, lip. Hiqë mësë, ato mësë, ka duhet, mbropa, që të ki krytë të mështi. Oke, oke, da më manzon krytë, da. Që, hajde, opa, e, o, jetë merë, barkë, që në në më... Oko, o. Zakonisht, Alten shko në përshpia, po? Po. Në përshpia, dhe me thonë, nuk i kështu zyre ordinantës private s'ki? Jo, unë personalisht ka i veç në shpe, bojmë terapi fizikale në shpe. Zakonisht, ashtë se dhe mësë kohën e Covidit, pacientat kanë ma shumë probleme, pasi që e kalun Covidin, ju shoqen simptoma ndryshme, lodhje muskulare, nuk kanë aftësi shumë të lëvizshmërisë, edhe ne mundume me aurikthy lëvizshmërinë. Okej. Kështu, me dash për shembull që tash dikush për shikuesve dhe me thonë, a ka mundësi me pas edhe në Altinin me pas në shpe, poshtë i keni numrat e telefonit, Instagramin, Facebookun, gjithçkafin, të Altinit, që përsheni ndalje e keni poshtë, edhe mundëni me kontaktu direkt për më ardhë. Jetë merë, prejtë një shpak. Po më ishe me mojë edhe nëjë koncert në vitë. Lipë që kje. O, Lipa, pa më shë? Ku jë më rëmë? Unë e flejta. Lapë, që aty i ka hitë të shpotla. Të më tonë që tu... Po, esko, esko... Qërë, veç t'i kalëzaj se... Te albumin e të e kopti. Ku e ka? Ku e ka albumin? Cilë e vend? Që tu i ki këto që si ka qitë halo. Të që kanë me dollë hitët e verës, që tu i ki? Kalëzëm, kalëzëm që tu... E, jo, jo, që tu të verës, kusha që tu? Kusha që tu, bardë? Që le, ka... A mundër me të tonë që le? Po, më rëmë? Ha, kusha? Që tu i ki butrinte. Që tu butrinte? Po. Edhe? Knej naje, më tonët. A me t'kalëzu haloa? Edhe ne kushtete. Edhe une. Edhe të tjera, edhe me ka një jetit që të kalëzëm. Jetë mira, guzëm me kalëzëm, me ka nështë? Po. Unë jëmë qëtu me Ronilën. Ha, me Ronilën a jotë, në duet, a? Në qërëshur, po. Në qërëshura? Po, që aty. Hajde urime, hajde urime. Faleminderit. Për hajtë kohë. Që aty pak ma... Dë me të unë, në gamë këte furën me se prekë. Që aty se aty, që aty unë këto pikë hitën. Qanejna e kena marëm. Panit, se këto ka ndolë, aty e ki. Oke, a di qka përëm që di kem pak përshka... A di qka, a di kryete, me që flejte... Që lek, vazhdojte. Na përvazhdojme në pak edhe me pardin, edhe me jetë mirin. Se jetë mirin qërë përshen edhe vetë më dalje është të në kohën me telefon dorë, se o, shumë bizi, edhe dilë, sët edhe... Edhe këpunan, këpunan. Po bënaj koncert, mos të ljotë të mosilë në për studio. Prej, e përmende vetë më tonë jetë mirë, dhe the, shumë artista aki, për momentin kush është labelin i juj? Që jenë të punu për mënaj. Po. Që të punu që liko, do këtë, po, para 4 dite për bjenë, e kanë zirë edhe e partisti që është sensacion i vitit Don John, një kongë për i studios tonë, që ka thyrë rekord, do këtë 1.8 milion. Që ato në karantinë, që ta? Po. Butrinë tjene e morën vërshë, me tonë. Butrinë dhe neve që është të bashkëpunu me ne. E morën vërshë që folderin e kisha të basë. Kemë artista tjerë, do më thonë që jenë të orë dhe emna të ri. Për ndryshë që ligje dhe është të punu me disa për emna dhe Gjerman, që jenë nuk jenë Shqiptarë, jenë Gjerman. Po, jenë Gjerman. Po është Kapital Bra që është ndër maj fuqishmi në tregin Gjerman është. Rep artisti maj sukseshëm në Evropë. Disa tjerë, do më thonë, që po du pak mi cekë, po që halot, do më thonë, kongë të parave që në të orë për i studios.
Po mund është mi pa dhe se i qesë në shpesh, të më thonë 90% ty në janë të punu, që besoj brenda muajt korrekt kanë me dollë këtë projektet e ty. Me bardin qështë është me punu, a është i fështirë, kështë po mendej, a është i zërshëm jo, në bashkëpunim? Se... Kështu vëtë si, dhe më thonë, është që i sërëzisht i pëlqen me nejnë studiot të në kohën, edhe nëse i thamë në nejë hajde dalim, ose hajde pushojmë pako kështu, thot jepë e hajtë se për rinjë studio, edhe është shumë i natgjorë me bo me asha punën, e one nuk rritë në kohën studio, one e kom një të mirë, bile një ditë ishin të e boni një kongë, edhe one vishë në zyre kështë të nejtë, edhe hinë naja që i ladirën dhe thash, shko kjo kongë, ka që dëpët. Edhe u këty ta, po se Allah po thuj, dhe pak u këy, unë vishë janë shova që atë fjallë edhe i ka pistu, po se, e këtë ashtë e kishë marë me i nati, e kishë punu shumë, da, që nga dole dhe me kohën një për i projekt dhe gati ma të sukceshëm, kohën nga fundë, diva. Po, musë më ka pëllqy heq. A, në okej, falim dhe. Do është të mjak që i ragimit. A di, orë edhe në emision, edhe kime po, edhe e shërë, edhe një tu ma të ndej, që shë ka këtë kënç pa ragimit, ka po. E ta shë kena... Jo, për ndryshë, unë jëmë a njeri që shumë pak ngoj muzikin në makinë. E kam kongën diva, kështu që është... Faleminderit. O, janë të pak ta dhe me thonë... Na kovët fundit për morën parasysh ma shumë kritika. Na lëshë pak. Asë mu së mbelgjen kërë e këtina. Heq. A ma shë qërë që për ndraj. Ani, ta jo për mnajtë CD, kështu të tonë. Po, bën. Jetëmer, kryesisht dhe me thonë bashkëpunimet, kush i përgjell? Unë Qeliku, një alofë se Qeliku... Që cekë edhe ti kjo, dhe më thonë, baza jonë që e njësë, dhe më thonë, një beat, edhe kër e bënë bërë dhe një temë në qatë beat, e shëpë e shamon një artist të të labi mundet me konë që të konë. Edhe ma shumë vinë spontanisht, që na i kemë një tri bashkëpunime, dhe më thonë, tash, që e kom, dhe më thonë, veç që liki ma ka e preferencen, dhe ka thonë, përsho Ronelen që të konë. Edhe nuk mu ka dashë, unë i kom 90% këtë kontaktit, këmë thonë e kem një demo, a do me ngu, i ka pëlqy e ka bo se normal, kjo është interesat e dy parve, dhe me thonë, se unë e kom lirin me thirë gjithkon për një bashkëpunim, po ka njerë dhe e kështë përdojnë, se e ka në atë shprejnë për më lutë, unë s'nina keshë, se unë nësë rësho të arsyshëm që duna me realizu një projekt me ty, unë të avoj ftesën, po nëse dikosh e mer ego, adin, se të na shumë dodin këtu kështë kuptime, më lutit, luta, dhe më thonë ato sene jënë që i përdojnë, ama une e thiri të kanë, se ka pasër që na jemen, i ku më thonë fillimet e ti, apo vjenë të bëjmë një bashkëpunim, më ka refuzu, nuk nina keqë. Po ka ndodhë, mas dy muje më ka thirë, ka thonë, a të bëjnë apë e qatë konë nga vëdhen? Mas i ka dhe isë këtë, në në nërmajnë, në vëdhen. Mas i ka krytë, në vëdhen. Po s'ka lidhe, që është qobiz jo mirë, ka edhe mu fikiratë, Bili mu së më tako një se unë i deqanit, me dhonë mu për i kjeronë. Kështu, ta shua vesh pak lipen. Na le pa producent. Ta shua ka i pëlqen me nejë dhe aty. O, le asene, po une jëm i bindun, i sigurt jëm. I sigurt, 100% se kjo ka me nëzirë sonë të hitit. Shola, bili ta shfridzojnë a sonë të në studiona për veti. Që ma mu mikrofonin. Lip. Kona hitë të sonët që kështër ti që t'i bëjtë gjithë? Gjithë, që tash, veç tash për njësëna, si t'e këri? A është shtira, a është okej? Që tash është perfekt. A? Perfekt. A du mu quha të përnekët? Jo, la, përjetë përjetë edhe pak. Lëmë edhe pak. Edhe pak, okej. Okej, kështë, a po më kalëzën, tash lipen, lipa e poti fotin këto. Të ka rrë rrës të eqë në përshpijave, se kom një që edhe e këshpija këtyr në ftyrave publike, ju shkën, shpesh herë. Po, po. Kush e ka unë anëzat ma s'keshti në njëtë? Shumica, valla, shumica. Kush ka hitë e ma shumë për të vetë. Kush ka hitë e ma shumë për të vetë bardhe. Ju po punëni ma shumë edhe ma keshë i keni. Edhe këta i kam pak ma keshë e po punojnë shumë.
Në fakt është, ati qysh është, esenca që ka është të njësna dhe vetë të montajja. Nëse vendosëm edhe rrimë montajsh, në ashkon me orë tona edhe nuk di mu që deri pa e përfundu. Edhe këta e marin një kanë, kur t'hynë në studio, nuk dojnë me leviz për studios eqë, deri sa ta krynë. Sa që mu, deri sa e shojnë vetën që e në ljodhë komplet, edhe thonjë, e ndalë se po qëtash për në do këtë palidhje. Se sa që që e ljodhën, e spjegova mirë. Në më tonë, e spjegova mirë. E di që ti vazhdojnë kështu me punu, a është punë e zërtë, punë e letë, a e bënë me vullnet, a e bënë me dashni? Zakonisht e bëj gjithmonë me vullnet edhe me dashni, po është puna që na, unë personalisht, pasi që shkaj në shpia, lap, e logaritit gjithmonë edhe kohën, dhe i resot më ri prej një pikën tjetër. Edhe që ajo është pak ma mundim, se kështu zakonisht me pacienta kalej shumë mirë. E tu e marë parasysh Prishtinën, qëfar komunikacioni e kena që duhet me planifiku gjithmonë më orë. Mrenda ditës, sa vetë a mundesh? Zakonisht jem gjithë ditë një zonën, ta është dhe në mramje, 7-8 gjithmonë mes. Prej më nxjesit, po. Po ishë qërë zote që ka punë. Po, mirë. Po, kërësisht... Sa dhe dhile pak pëshem? Po, sa dhe dhile pak pëshem, po. Të regëm kërësisht për qka fita në kohën? Cëla pjesë jonë? Zakonisht problemet më të mdoja, jonë të pjesa e shofës, pjesa të rikallë, dhe të pjesa e poshtë me pjesa e lumbollë. Zakonisht personat shkaktojnë pasi që bujnë ngritjet pjesha vëtranda, ose jonë shumë pasiv, rinjë gjatë para televizorit, kam probleme me qafën, edhe me pjesën e pashtë me të kurizit. Dhe me thonë që mu që lipa dhe na mu ullën e se që qafën kërqyshë të kam. Bete ma ki nevoj na i kësëne, na i fizioterapi? Qështë s'ka nevoj se... Ati që të me thonë për regjisorin dhe me thonë me nej të bo realizim të në kohën para këtëve. Valla po. Edhe sa minuta pëllojmë lipen qëto? Lipa e gati? Gati lep. Ha? Maj fort së kur. Maj fort së kur. Dhe me thonë, lipa prej këtu hitë në studia edhe hitin. Bardhe, e di që shumica prej juve i planifikoni sendet. I planifikoni, po e marrë shembull, po nuk dalin qështo. Ndështa ki planifiku edhe ki mendu me pas një bashkëpunim me dikon krejt tjetër edhe ka dalë më varet krejt Pilipës edhe dalë me Ronelen. Po më interesan me të pytë, a e ki dikon që tush, wow, me qëta më plen, që kisha mujt me bodi qka? Ti vetë personalisht. Më varet krejt për i kongës me najlap. Se edhe nëse është dikush një jamën shumë i madhe si ki bu kongën e mira, atër ajo është besej që nuk ja vlenë. Ki mija bashkëpunime më varet. Se në pishojmë edhe do ema shumë mlaj, që përbojnë edhe jenë dy parë, do më dhonë jenë shumë të fuqesh e më trek, po ka njerë po jenë kongë që s'po jo dhejzin. Edhe mënimi jamë, o kimia, që shtë përstatë është më bashkëpunem. Po kimia, nërë me tete, më barë, ato është me përkoli shka? Jo, që ashtë të deshta me lidhë që vendosin bashkarisht për shembë dhe bojna një kongë, jetë mireshe, të arsyshme me kongë qky apo që liku. Që aty është esenca e bashkëpunimit, kimia mes artista. Më shua? Këshia u lodhë ndaqë. Ardhë ma? Qusë më rrimë. Qusë më rrimë. Më rritëm 0-qenë. Lip. Ku studio? A për një është fresh? Aha. Shumë, ma fresh se kur. Së rizështë? Shumë, jo. Tire pretëm se më fund, bashkëna me kohën prapë. Vëq e di, shko qërë se e di, e ki bo ujë. Ujë bo, opa, na falni. Na falni, ti ha po studio sëre. Një kohën bakshesh, për që liko. E njëve që patatë? Qa ta? Një kohën bakshesh, ja për më tovë. Okri. Pjesën tjetër qëra, e di që... Hajde. E di që pjesën tjetër, qka të kamit kësojna? Kismet prej Zotit Altini ka marrë në studio. Për avlej ka marrë në shpe? Ola, lab, jam këfil, diqesh, ma mirë për një nashë. Të kanë me të dy vijat e kësena këtë, të kanë me të vijat. Të kanë me të vijat, po, a kanë në iragim? Shumë ma mirë, shumë ma mirë. Përgjësi trupi, muskujt, është mashtirë. Mashtirë. Ma bojnë me hile, ta shumë të... E, na? Këta jem të lakon në studio. Juve në studio. Juve në studio. Edhe i filliti ma mirë. E të merë dhe te mundësështë këta të punu,
ti tu e bu masajnë që janë kryti të është katastrofë, edhe këta. E jepë në zarë. Lip, dire me tani që ki punu me këta njerëz dhe me këta artista që ki punu, aja vlenë me punu në Kosovë? Se je edhe me tregë ndërkomtar. Po. Ta është këtu për e tamë dhe me tonë, aja vlenë me punu në Kosovë? Ja vlenë, lap, se ka artista shumë të mirë. Pa marë parasysh që tregu evropian është maj gjerë, edhe ka artista shumë ma shumë se këtu, po edhe këtu ka profesionista shumë të mirë që mund është me nëzirë produktet mira. Edhe mund është me pas sukses, edhe me këta këtu. A dim na kompozitorët mi vjellët njën i tjetërët, këngët? Nuk e di tash për tjerë, po në nuk është që i vjellë dhe kështu bukfalisht, po mu i mu inspiru, për se cilje që bënë. Se cilje bënë naj sen pak më ndryshës e tjetëri. Këtë dhe që në bakë tregën e Amerikës. Apo këptanë, është inspirem i mirë. A di pëse për e tash, pëse për e pësë, se më fakt është sendi kryesor i shdo producenti, ta jep kongën, e të të ndëgjë e demon për tu, ta mësë ja ka të regohë kërkujna se ta marim. Aja ndodhë shumë të artistat që onë e vonë e ku posëra, që në x artist e kanë gunë i demon tonë, ka shku e ka bo një studio tjetër, po aja më ka bo me kuptu që nuk i besoj kujnë këtë biznes. Është, sinqeresht, është të mera, jo? Se kur ta një projekt, nështëta kjo të talëshue me jam pohorin dytë ati i projekti, po shkane për dorat. Atë melodi ose atë koncept dhe beatit. Edhe në muzikë, po du më ndërlidhë që duhet më konë një privatësi mes artistit edhe producentit. Mundet më kesh përdorë, gjdo sen muzikë. Edhe nuk mund është me ditë, asë nuk mund është me alonë fajnë kërkujtë. Kështu që ka edhe rastet tila që kesh përdorën. E përmendit, dirisa ishë të ajo, folderat, që kumë të folderat, edhe folderi, u hapë folderi aty, u hapë folderi që Butrin të Miri, e përmendit Verën, edhe Bardi me Ronelin. Ka diçka tjetër që nuk dim? Ka pëllët, po Vera ka me shpalos ka i gjithë projekt. Gjithë projekt Vera. Besi që Vera ka më kune në zetë. Cila ka në ka me qenë ma e mira Butrintit? Se për e prejtë i pozat. Butrinti ka shumë kong të na. Qatë shumë kong, nuk e di të selen me përgjith. Me më tonë ka shumë kong. Shumë i kong. Ka bashkëpunime, ka vetë. Ama është për artista që sinqërisht në pandemi u konë mas shumë të që ka punu. E dim dhe më do një ditë po, një ditë jo ka qenë i panën shumë studio. Dhe edhe pse u konë pandemi, më me thoni ka në është 15 kongë të përfundume. Ka në artista tjerë, po... Mu më ka ardhë mirë edhe më vjerë mirë se keni punu. Keni punu edhe gjatë pandemisë, kom qenë vetë. Dhe me tonë se jemi ofër edhe kujshimi me studio me banisa. Më ka rarë asit dhe më ardhë dhe... Apo të bojmë zhurmë, lëb? Jo. Jetë mili për i ke zhurmë, po... Se që epizotit edhe kjo qësë. Po në ankohën kujshit. Apo ankohën, a? Po. Na, e kena shfryzu pandeminë, mëse edhe jena konë. Ka në ma mirë me tavo që shtu ko vizimin, mës me dalë. Dhe në medalë fare, e kena punu shumë, pavarësisht pëse për shumë dojem në tjerë edhe pëse i respektoj po një pjesë old school, që nuk kanë pru, dishka në tregë kohë në pandemisë, që menoj që është edhe njësën jo korekt dhe i publikut, se nëse nuk jënë klubët qelë, nuk do më thonë që s'dush me lansu projekte, se ti menon që jetu juj që ato kongë për mi shfrizun benefite, po mundën edhe me të radhpu publikin se kongë. E na jena 7 projekte ose 8, po 8 projekte për një vit që i kena realizu, në malë që ka shku edhe për një kost o sfudu me zbulu ma ramenëse që kemi investu. Po nuk do me thonë edhe me ditë edhe një vit që s'qelin klubet, prapë se prapë edhe 10 tjera po të përmdoj qëto që kanë mu servu dhe me thonë. Ta është borë dherë në fund vitit edhe një 7 projekte i kena veç. Që vera në erdhëm në verë i kem 3 projekte bashkëpunime edhe 3 sole mërna vitit, që për bjën edhe 7 projekte, po në bjën 20. Zakonisht unë për fund të emisionit e kom lënë për me pytë, se zakonisht në fillem gjithmoni u pytët, edhe unë e lash për fund, a e një dashurum. A, më lëtë. Ma, bre lëtë. Eji. Për parë, akush kështë këshë për intervista, gjithë mëllë intervista e ka njështë, a e një dashu. Po e alona qëliku të somaj vogë. Qëlek, s'ki nevoj, buna e gare, a e një dashu me punën vla që e bani, që kje për më interesant? Maksimalisht. Maksimalisht. Ko me kry. Unë jo maj vjetër, i kom 29 vjetë. Dhe me tonë t'i e ki vaktin e martesës me punën.
Jo... Me punën po mendaj që... Po edhe me punën edhe me jetën, ju më koni dashur unë, po për një ditë kur jam shumë pizhum, me t'jum ftof. Po mendej... Jo mirë, me sukses. Une, a di qka mendova? Ani mendova, dhe me thonë, mu martu me punën, me kurorzu, dhe me thonë. Ma, ty t'u kam bo, ko gjatë dhe një dekade gjysë t'u kam bo, dhe me thonë, edhe në fakt, aje gati mi a gjitë kunoren, qasaj kurorzimi, dhe me thonë, punën. Jo mirë, ki pajtona sonë e vetit, ja poj pyti që po kom problem me gjetë edhe gru tash. Se i ku mbut 13 vjetë në shobez o burë. S'po den na i kush që më kuptan, a vëden. Se tash, normal që t'vjen mosha me kriju familje, po që t'pun që e kena është pak e fështirë. Sinqerisht për me pas edhe një jetë tjetër private, edhe ka një po thom, o me lonë këto, o ato. Ja, jo, unë nuk pajtona jo, me jo. Këto, se e gjen njerin, dhe me thonë, vjen momenti edhe vjen momenti dur që e gjen njerin që është i kuptu shumë gjdo aspekt. Jam musë më kishë kuptu kështë. Shovë, ala. Sonë të dhe qëta shë jakëm huqë shumë. Ja, pa mëra. Unë për jetëm veqë përnu fshneta, i pashit këjtë mirat e Zotit, të besoj që të takuemi dhe herave tjera për të mira. Ti më su nalë. Falë dhere shumë. Ajo fura jote isha Allah kur nuk nalët me shku në zero, po gjithë mënë është 260, edhe nalë të poshtë të pjekë mirë kështu. Po, të jo. Po. Shumë falim dhere të labe. Shumë faleminderit edhe për ftesën, e shpresoj që kena më bërë shumë shpejt, me shumë mirësi të reja. Inshallah, vesh na vjen më taku prap në një ai ka edhe po panara më taku është e pamund. Do të kemi jo lodh me muzikë apo duhesh më na kuptu. Inshallah po vjen ajo ditë që lodhem për muzikë, sepse na ka marrë malli për muzikën, inshallah po vjen dita që lodhemi për muzikës. E ajo kur lodhemi për muzikë është e mirë. Jap ke shumë kënaqësi, faleminderit shumë. Se natë njohim për fëmini, se sot është knaqësi shumë e madhe me kom pjesë e emisionit. Faleminderit për ftesën. Faleminderit shumë. Mu ka qenë edhe knaqësi me punu. Me punu edhe me bashkëpunu, sepse kemi bashkëpunu, jo për pas një kamë lobin, po kemi bashkëpunu edhe tek videoklipi, dhe me thonë tek teshat për përgjithësi që... Po, shumë faleminderit. Që i kemi po, të diva, shumë. Edhe të diva që jënë konë. Për që ata dhe jena do pak ma spershë, dhe ma si të mos bardi që e ka thuj atë në zhyren. Po, në zhyra e ka edhe, e ka lëtës qelë. Po të avronë synin, ndashti. Ndashti, po bjerë zhyre. Po, dhe. Po. So, kona i bashkëpunimi fundi, se i kena një 5 videoklipin. Ma sa një pa mera këtë krimi, ki qka dushit nga që mi e se ja kena po hojrë. Ja ka, okay. Unë për i panindrej edhe juve, edhe shikuzve për tom qëndrojmë bashkë sepse e kë është kua për ata cilët gjithmonë thëm mos lare orë zoti kur pa ta. Reklamojmë produktet e tyre, biznesin e tyre tek emisionin Një Kafe Me Lobin. Marketing, pas marketing unë rëvim tek pjesa tjetër e emisionit Një Kafe Me Lobin, sepse për më plet edhe mu për më duket ajo, aj kreveti i qenikit.